Luiz Eli tregon eksperiencën e ti me një policë rrugor. Të gjithë ju që keni patent për makinë dhe sigurisht e posedoni një të tillë dhe udhëtoni shpesh, të gjithëve u ka rënë rasti që të ndeshen me policat rrugor në semafor, jo vetëm për efekt të gjërave cilat mund kenë shkelur gabim përse i përket kodit rrugor, por edhe për faktin për të bërë dokumentacionin e përditshëm që është një shofer makine shumë mund të tregoj policave rrugor. Për ndër të tjera, Luizi ka treguar eksperiencën e tij as pak të këndshme me një policë rrugor, duke i treguar se ka qenë duke ecur me të kuq pas dy makinave të para të cilat ishin duke ecur para tij. Por policia nuk ndali ato, por ndali vetëm Luizin që ishte makina e tretë. Fakti që nuk ndali dy makinat më përpara është sepse ato ishin të ministrisë dhe ishin me fenerat ndezur. Dërgo unë isha pa fener dhe pa gjë tjetër. Dhe, si shqiptarët më hesapi dhe unë i thash policit, a do ne kafe që ta mbyllja aty muhabetin? Ka treguar ai ndër të qeshur atë situatën e tij komike me një policë rrugor. Në fakt nuk është situata aq për të qeshur, por është një situatë e cila ndodh rëndom në Shqipëri ku korrupsioni është i hapur kudo.